Mbrëmja e së shtunës shënoi mbylljen e festivalit mbarkombëtar të komedisë Coco Fest. Në këtë edicion, çmimin e shfaqjes më të mirë e rëmbeu ferma e kafshëve, në interpretimin e aktorëve të teatrit kombëtar, ndërsa Driada Dervishi fitoi çmimin regjia më e mirë. Është vërtet një moment shumë emocionues për mua, sigurisht të qeni të regjizore e teatrit kombëtar në këtë projekt ishte një përgjegjësi shumë e madhe. Jam shumë e lumtur që përveç këtyre dy çmimeve që do thon shumë për mua, unë jam shumë e kënaqur që në Coco Fest edhe tre aktorë të mit, nëse mund të quaj kështu, janë vlerësuar me çmime. Me çmimin aktori më i mirë protagonist u vlerësua artisti Gentian Zenelaj. Edicioni 8 i festivalit të komedisë, duke patur parasysh dhe situatën e pandemisë, për drejtoreshën e teatrit të Korçës, Zamira Kita, ishte një sprov, por njëkohësisht dhe një event i rëndësishëm për qytetin artëdashës të Juglindjes. Patëm gati 10 çmime, u vlerësuan artistët më të mirë, siç e morët vesh, dhe shfaqja më e mirë u shpallajoi Teatrit Kombëtar të Tiranës. Publiku e ndoqi me ëndje, sigurisht u përpoqëm shumë që të ruajmë të gjitha rregullat. Edhe juris ju desh që të mendoj për ta bërë këtë vlerësim. Por kështu është Coco Festi, ka fitues, ka edhe të tjerë që nuk quhen humbës, por që nuk arrin të marrin trofet. Për 7 ditë në radhë, Coco Fest dhuroi për të gjithë të pranishmit në sallën e teatrit Anton Zako Çajupi art të qeshura, por dhe mesazhe të rëndësishme.